Zonja e parë e Shteteve të Bashkuara Jill Biden vizitoi të dielën refugjatët ukrainas në qendrat e pritjes në Slovaki. Refugjatët i përshkruan asaj se si u larguan rrezikut të luftës që filloi Rusia në muajin shkurt. Zonja Biden bisedoi me familjet e refugjatëve, me vullnetarët dhe autoritetet lokale që punojnë në qytetin Kosice, në pjesën lindore të Slovakisë, ku kanë kaluar me qindra mijë refugjatë gjatë muajve të fundit. Victoria Kotucha, mësuese që erdhi nga qyteti Ukrainas Ushhorod, së bashku me vajzën e saj 7-vjeçare Julia, tha se kur filloi lufta, kuptuan se askund në Ukrainë nuk ishte më siguri. Bashorti i saj shërben tashmë në ushtri dhe lidhen për të folur kur shfaqet mundësia. Victoria thot se e patën të vështirë t'i shpjegonte luftën vajzës së saj. Zonja Biden, e cila është pedagoge në një kolegj në Virginia, po zhvillon një vizitë në Rumani dhe Slovaki, duke takuar ushtarakët amerikanë që janë dislokuar aty, si dhe refugjatët. Ajo vizitoi edhe një shkollë në qytetin Kosice, ku nënat slovake dhe ukrainase po festojnë së bashku me aktivitete për ditën e nënës. Zemrat e popullit amerikan janë me nënat e Ukrainës, tha ajo, duke i uruar gratë për festën. Një nga gratë u shpreh se fëmijët duhet ta kuptojnë luftën. Ata duhet ta kuptojnë pse ndodhemi këtu dhe pse po na ndihmojnë, pse jemi veçuar nga burrat tan. Duhet ta kuptojnë se ç'po ndodh, tha ajo. Gjatë një vizite tek një qendër krize për refugjatët të ngritur në një stacion autobuzësh, zonja Biden pati mundësinë të bisedojë me refugjatë të larguar nga qytete si Zaporizhia dhe Kievi. Mbi 400.000 refugjatë kanë kaluar kufirin slovak që kur filloi sulmi i Rusisë, përgjithsisht gra dhe fëmijë. Pjesa më e madhe vazhdojnë udhëtimin drejt vendeve të tjera, por mbi 74.000 kanë marrë statusin e refugjatëve të mbrojtur në Slovaki, e cila ka një popullsi prej 5.5 milionësh. Anna is from Kiev and I'm from Zaporozhye.